Klubi i krijuesve jonian në Sarandi është kthyer promovimit të autorëve të larguar në emigracion. Fundjava solli në gjirin e krijuesve të qytetit jugor gazetarin e njohur që në vitet e fundit ka shkuar te lexuesi me 3 libra në prozën e shkurtër. Mall për ty babav dhe Keakau dhe Borzi Loku që than lotin janë prezantuar mes miqve, krijuesve dhe kolegëve të tij gazetar të Sarandës. Tregimtar me eksperiencë në lëvrimin e fjalës që të kthehet në imazh, kështu do ta vlerësonin autorin Koço Kosta, krijues të Sarandës. Koço Kosta përdor një gjuhë të pasur me simbole dhe metafora për të përforcuar mesazhet e tij. Tregimet e Koço Kostës sjellin një vizion të thellë mbi vetminë si një përvojë universale. Nëpërmjet personazheve të tij të përjashtuar nga shoqëria, ai eksploron dimensione të ndryshme të vetmisë. Përmes një gjuhë të pasur me metafora dhe rrëfimi të veçantë, Kosta arrin të krijojë një atmosferë të fuqishme që e bën lexuesin të ndjejë dhimbjen dhe izolimin e personazheve të tij, njëkohësisht përmes një përshkrimi epik ai u jep atyre personazheve një madhështi të veçantë. Koço Kosta një prozator i vonuar. Të 50 prozat e shkurtra janë si gur mozaiku. Mendoja se balladat e Kurbetit kishin mbaruar, por Kurbeti i ri i Shqipërisë, i shqiptarëve, krijoi i dha material Koços për të bërë prap një balladë të re Kurbeti, që është Borzi Loku që than lotin. Duke lexuar këto 2 libra me tregime të Koços, gjen brenda edhe tregime të tjera të bukura. Shkruan një prozë tradicionale, ku nuk janë temat dhe subjektet e rralla dhe intriguese që befasojnë. Proza e tij është një prozë atmosferike, medituese, dhe fjala e tij mendoj se është me afër me fjalën e folur, me rrëfimin popullor. Koço Kosta është një prozator i veçantë, i talentuar në gjininë e tregimit. Jemi në të tregimit të llojeve të ndryshme, nga ato realiste, të gërshetimit të surrealizmit dhe fantazin, të ofrojnë një realitet të përjetuar nga secili prej nesh. Tregimet e këtij vëllimi lexohen me ëndje, edhe për shkak të përdorimit të figurave stilistike. Në ditën e promovimit të prozës së Koço Kostës, shtëpia botuese u kujdes që ta shoqërojë eventin dhe me dorëzimin e kopjeve të para të vëllimit të tij të ri me tregime titulluar Bëj të fle.